Vëllezër dhe motra në islam, falënderimet janë vetëm për Allahun Gjellëshe Enuhu, Zotin e botrave. Atë e falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje nga Allahu Gjellëshe Enuhu të na ruaj nga të këqijat, të cilat janë pasojë e veteve dhe e veprave tona. Atë që Allahu Gjellëshe Enuhu e udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk mundet që ta devijoj, dërsa atë që nuk e udhëzon Zoti Gjellëshe Enuhu, askush tjetër përpos ti nuk mundet që ta drejtoj. Dëshmojmë se i vetmi që meriton të adhurohet është Allahu fuqiplot, dhe dëshmojmë se profeti Muhammed alaihi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i Zotit. Thot Allahu në Kur'anin e madhrushëm, o ju që keni besu, kiani frikën Allahu Gjellëshe Enuhu me një frikë të vërtet, dhe të mos ju gjenjë vdekja, por vetëm se duke qenë musliman. Dhe më pas, fjalet më të mira janë ato që Zotin jona i ka thënë Kur'anin e madhrushëm. Udhëzimi më i mirë është ecja në rrugën e profetit Muhammed alaihi salatu wassalam, dërsa fjalet dhe veprat më të këqija janë të shpikurat në fejnë e Zotit Gjellëshe Enuhu, dhe si të tila meritojnë ndëshkimin. Në dasht Allahu Gjellëshe Enuhu, duke qenë se dita e sotme njëhet si dita botërore e të moshuarve, ne do të flasim për të moshuarit në islam. Si i trajton islami të moshuarit? Nga gjërat normale që Allahu Gjelle Gjelaluhu ka bërë për njeriu është që nga ana fiziologjike të kaloj të përjetoj edhe moshën e pleqërisë. Moshë cila vjen pas një etape ku njeriu ka qenë më i fortë fizikisht, siç është rinia për cilën ne folëm pak më parë. Thot Zoti Gjellëshe Enuhu në Kur'an, Allahu ledhi khalakakum min da'afin, thumma gjeale min ba'di da'afin kuwe, thumma gjeale min ba'di kuwetin da'afa wa shejbe, jehluku ma jesha wa hua l'alimu l'kadir. Allahu Gjellëshe Enuhu është aji cili ju kryoj ju të dobet. Po të kemi parasysh mënyrën e kryimit njëriut, fazat që a i kalon në barkun e nënës e ti, dhe momenti kur lind, shumë i dobët, nuk ka mundësi foshnja të ushqehet vetë, për duhet prindi të ushqej. Thumë me gjëalemi në badi, da afin kue, dhe pas dobësimit, ju dha forcë, është pikërisht etapa e rinis, pra kur njeriu është në moshën rinis. Thumë me gjëale min baadi, kuatin da afa o shejbe, për pas forcës, për sëri Allahu Gjelle Gjelaluhu, ju dha dobësi dhe pleqëri, jehluku ma jesha, Allahu kryon qëfar të dëshiroj, wa hua el alimu el kadir, dhe ajo është i gjithë dituri dhe i plot fuqishëm. Pra na tregon Zoti Gjelle Gjelaluhu, se mosha e pleqëris është një cikël që njeriu e kalon jetë. Duke qenë se ka një specifik veçantë, pejgamberi paqja dhe bekimi Allahut qofë mbi të nga lutjet e shumta që i drejton të madhit Zot, ndër të tjera ishte, o Zoti im, kërkoj mbrojtje nga ti të mëruash nga pleqëria e thellë. Të mëruash nga pleqëria e thellë. Dhe thonë dietarët, pleqëria e thellë është pikërisht ajo fazë
njeriut ku nuk ka mundësi, nuk ka shpresa ta përmirësoj aty që i ka kalu. Është pikërisht ajo periudhë ku dobësohet nga ana fizike, që dobët, nga ana i të menduarit gjithashtu. Harron shumë gjëra nga ato që më parik i dinte më së miri. E përsërit të njëjtën fjalë disa herë. Nëse ushqehet, rëndohet mjaft, por nëse e lën pa ushqy, dobësohet. Kërkon të ngrihet në këmbë, pasi është ulur e ka të vështirë. Duhet dikush ta ndihmoj. Nëse është në këmbë e ka të pamundur, nëse nuk e ndihmon dikush të ulet. E donë të realizoj disa gjëra, por nuk ka fuqi. E kështu me radhë. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot në Koran, lëkad khalakna l'insane fi ehseni takuim. Me të vërtetë kemi kriju njeriun në formën më të përsosur. Thuma radednahu esfele safilin. Dhe më pas ne e kthyem aty në gjendjen më të dobët. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, përpos atyre që kanë besu dhe kanë bërë vepra të mira. Në komentimin e këtyre ajeteve, janë disa nga dietarët islam cilët kanë thënë se besimtarit i cili i është friku Allahu Xhelle Xhelalu, e ka mësu librin e Zotit, e ka lexu dhe ka punu me të, Allahu Xhelle Shanuhu e ruan pikërisht në këtë fazë të jetës së tij. Nuk e bën pra të tillë që të harroj atë dituri që e kishte fituar më parë nga se ka punu me të, pra ka qenë i ruajtur ndaj të madhit Zot. Kjo është mosha ku njeriu më së tepërmi, pra i moshuri ka nevojë për përkujdesje, ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për mbështetje, ka nevojë që ti qëndrosh afër, t'ia plotësosh nevojat atij dhe jo ta braktisësh atë. Dhe kemi thonë dhe më parë, prania e azileve për të moshuarit, apo shtëpijave që hapen her pas here nga fondacionet ndryshme, apo nga individ, për të moshuarit, është diçka shumë pozitive. Është diçka shumë pozitive. Është për të admiru e për të inkuraju. Për mbështetin që i japin kësaj moshë. Por, kjo është në kuadrët për kujdesis përgjithshme, që shteti apo shoqata ndryshme bëjnë për këtë grup mosh. Ajo çka ka përparësi është fëmia vetë kujdeset për prindin e vet, kujdeset për gjyshin e vet, për gjyshin e vet, për nonën, për babën. Kjo ka përparësi sepse është për kujdesje e veçantë dhe për kujdesje e veçantë ka përparësi ndaj asaj të përgjithshme. Dhe për këtë Zoti Xhelleshanuhu ka urdhëruar jo vetëm këtë ummet, por edhe më parë, edhe ummetet e tjera. Thot Allahu Gjelleshanu në Kuran, u i dhe khadna mi thaka bëni Israile la të abuduna illa Allah, o biluali dhe një ihsana. Ne kemi mërë besën prej benu Israilitve, se nuk do të adhurojnë vetëm se Allahu Gjelleshanu, dhe të cilën mirë me prindrit e tyre. E kështu thot Zotë ju në Kuran, Zotë ju i ka dhën urdhër të prerë të mos adhurohat vetëm Allahu Gjelleshanu. Pra të mos adhurohat vetëm se Allahu Gjelleshanu. O biluali dhe një ihsana, dhe me usjel mirë me prindri. Nëse ato të dy apo njërin prej tyre, i ka pleqëria duke qenën kujdesin tëndë, mos u thuj atyre as fjallën uf. Thot, Imam Hasani, djali Imam Aliut, radiallahu anhuma, nëse do të ekziston të ndonjë mëkat më i vogël, pra diçka më e përbuzër më i vogël se sa të thunërit uf, prindrit, nënës dhe babajt, do të na ndalonte Zoti Xhelle Xhelalu. Do të na ndalonte Allahu Subhanehu ve Teala. Nëse do të shohim mësimet islame, na nxisin që të cilëj me edukat, të cilëj me mirë, të respektojmë të moshuarit. Thot pejgamberi alihi salatu ve selam kur bëhet fjalë për përshëndetjen në islam. Ju sallimu es-sagiru alel kebir. Ai që përshëndet i pari është i vogli e përshëndet të madhin. Duke thonë në shenjë respekti pra, për moshën e ti. Esselamu alejk. Kur bëhet fjalë në bised,
në pranit disa personave. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kebiril kuber, pra let të filloj bisedën nga i që është më i moshuari, pastaj flasin ato të cilët janë më të rritë. Kështu edukun sahabët, fëmijët e tyre, në kotë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kemi thënë edhe më parë, një ditë pejgamberi alaihi wasallam i drejtohet shokëve të tij, më tregoni thot cila është ajo pemë e cila i ngjas besimtarit. Të pranishmit filluan të përmendin pemë që rritën shkretir të ndryshme. Në prani ishte Abdullah ibn Umeri, djali Umer ibn al-Khattabit radiallahu anhuma. Profeti alaihi wasallam pasin i thot pranishmëve që kjo pemë e cila i ngjas besimtarit është hurma. Çdo pjesë e saj është e dobishme. Kështu është dhe besimtari, i dobishëm kudo. Thot Abdullah i thot babës vet. Unë thot e dija për gjigjen. Por më erdhi turp të flisja sepse kishte më të moshuar në praninë to. Shikoni pra çfarë edukate kishin ata të cilët u edukun me mësimet e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Kur bëhet fjalë me i dhënë të tjerëve ujë, me i servirë ujë, me pi, apo diçka tjetër me pi, ka thënë pejgamberi alaihi salatu wassalam, ibda bil kubera, e u kale bil akabir, filla me më të moshuarit, e kështu ata cilët janë më të rinë mosh. Gjatë luftës, ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të vritën fëmijët e vegjël dhe të moshuarit dhe plejt. Çfarë ka thënë? Ola të këtulu walidën, ola shejhën kebira. Mos i vritni fëmijët e vegjël dhe të moshuarit në mosh. Kur bëhet fjalë në shoqëritë islame, cilat punojnë me ligjet e Zotit xhelle xhelaluhu. Jo besimtarët që janë në shtetin islam, paguajnë një taksë e cila njihet si xhizje në shariatin islam. Të moshuarit që nuk kanë mundësi të punojnë dhe nuk kanë mundësi ekonomike, janë të liruar nga kjo lloj taksë në shoqëritë islame, në shenjë respekti për ta. Në namaz, pejgamberi paqja dhe bekimi i Zotit qofë mbi të, i këshillon të imamët dhe i thoshte, i dha salla e hadukum linnas fel ju khafif, fa inna min humu daif o sakim o lkebir, mu të fakun ale, kur dikush nga ju u pri njerëzve namaz, le t'ja lehtësoj namazin, sepse pas tyre mund t'kesh njerëz janë të smur, janë të dobët dhe janë të moshuar. Në çështjen e agjërimit, për ata të cilët nuk kanë mundësi të agjërojnë, janë shumë të thyer në moshë, shumë nuk i kanë mundësi fizike. Është lejuar dhe është ligjëruar për ta që të mos e agjërojnë, por në këmbim ushqejnë çdo ditë nga një fukara, nga një person i cili është dobët ekonomikisht dhe inshallah e kanë shpërblimin tek i madhi i Zot, të njëjtë me ata të cilët kanë agjëru. Në çështjen e haxhit, ka ligjëru pejgamberi alaihi salatu wassalam për ata të cilët janë të thyer në moshë, burra apo gra, e nuk kanë mundësi nga ana fizike që të shkojnë me e kryer ritualin e haxhit. Mund të dërgojnë dikën tjetër e kryen haxhin për ta. Siç ka thënë një hadith sakt nga një grua e cila njëhet si elmerë e tu el hath e mije. E pyt për i gamberin alihi salatu sëram në haqin e lamtu mirës dhe i po i thot, o i dërguri Allahut, është bërë obligim haqi dhe babaj im është shumë i thyrë në mosh, nuk ka mundësi që të qëndëroj si për kafshës, pra ta kry haqin vetë vi. A mund të bëj haqin për të? Tha për i gamberin alihi salatu sëram, po mund të bësh haqin për të. Pra shikoni mirësin e kësaj feje,
Dhe ka thënë pejgamberi paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të, lejse minna men lem jarhamu sagirena wa yukiru kebirena. Nuk është prej nesh, a i cili nuk e mëshiron të voglin ton dhe nuk e respekton të moshuarin ton. Pra kush nuk i respekton të moshuarit, a i nuk është në atë rrugë, cilën ka ligjëru pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe është i kënaqur që ne të ecim në të. Ishte pejgamberi alayhi salam siç ka ardhur në hadithet të vërteta, e ka takuar një të moshuar në rrugë dhe nuk është ndarë prej saj deri sa ja ka plotësu nevojat e saj. Edhe ata cilët ishin shokët e ngushtë pejgamberit alayhi salatu wasalam, Ebu Bekri Sidiku radiallahu anhu, kishte të moshuar në lagjën e tij që kishte nevojë për ndihmë, me qëllim që i ndihmonte ato në timilte baktit e imta atyre. Kur u bë halife, e ndjon një të moshuar, një plak të vjetër që kishte afër shtëpisë, duke thënë el yawma la yuhlabu lana. Sot nuk ka kush më na i miel më baktit. Dele. E ndjon Ebu Bekri radiallahu anhu dhe thot, betohet, dhe thot, lehleben në halekum. Do të vazhdoj, thot, që ta punojt njëjtë në gjësi që veproje me parë. Dhe nuk do të lejoj, thot, që pozita që mu besu, ndryshoj atë sjellje dhe atë moral të mirë që unë kisha, thot, para se të zgjidhesha khalifë. Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu, e pa njëri prej shokëve të tij, Ebu Talha radiallahu anhu, i cili e pa Talha ibn Ubejdallah radiallahu anhu, i cili futej e pa Umerin duke u futur në një shtëpi gjatë natës. Pasi zbardhi, shkon ky sahabi dhe troket te kjo shtëpi, gjen një plagë të verbër, thyer në mosh. Dhe po e pyet, "Si është puna e ti burri që vjen dhe të viziton natën?" Thot, u bon një periudhë shumë e gjatë, që vjen dhe interesohet për mu, më sjell gjërat që më nevojiten, dhe mi merë pa pastërti gjërat që nuk më duhen. Subhanallah. Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, khalifa i muslimanëve nga të përgëzuarit me xhenet. Pejgamberi paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, një ditë i thot një djaloshi që u nis me bë hijret, thot ktheu tek prindri tuj, por ai kishte lënë prindrit duke qarë. Thot ktheu tek prindrit dhe qeshu atyre, bënja ata të qeshin sikur se më parë bëra që të qarë. E ka thënë pejgamberi alayhisalam, inna min ijlalillah ikramu dhi shejbetil muslim. Pjesë e madhërimit të Allahut xhelle xhelaluhu është ta respektosh të thinjurin musliman, pra atë që është i thyer në mosh. E ka thënë pejgamberi paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të, ma ekreme shabun shejkhan lisinni illa qayyad Allahu leh me yakrimuhu indesini. Nuk ndodhët që një iri ta respektoj një të moshuar për shkak të moshës, vetëm se Allahu xhelle xhelaluhu do të bëj të mundur që kur ky i ri të plaket, do të mundsoj Zoti dikën tjetër nga të rit që të interesohet për këtë që është moshën e pleqnisë tani. Thonë dietarët në shpjegimin e këtij hadithi, kjo është tregues se kush kujdeset për të moshuarit në moshën e rinisë, Allahu xhelle xhelaluhu do t'i jap jetë gjatësi atij. Pse? Pejgamberi alayhisalam thot, Allahu xhelleshan kur të plaket këtë person, do të caktoj të tjerë të ri pra që të interesohen dhe ta ndihmojnë atë. Kur Allahu xhelleshan u ja mundësoi profetit paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të çlirimin e Mekës, Ebu Bekri Sidiku radiallahu anhu shkon tek shtëpia dhe merr babën e vet. E sjell tek pejgamberi alayhi salatu wasalam që të pranonte islamin, dëshmonte shahadetin.
Kur e pa pejgamberi alayhis salam i thot, po pse o Ebu Bekër, pse nuk e le babën në shtëpi, e ne të shkonim tek shtëpia e tij, ne të shkonim atij atje, pranë shën respekti për moshën e tij të thyer. E ka thënë pejgamberi paqja dhe bekimi i Zotit qofë mbi të, vërtet ndihma u vjen për shkak të dobteve që janë në mesin tuaj. Pra lutjeve që ato bëjnë. Dhe kush dëshiron thotë i shtohet risku dhe të përmendet për të mirë pasi të ketë ndruar jetë, le t'i mbaj lidhjet me farefisin e vet. Dhe pikë së pari, të respektoj prindrit e tij, gjyshin, njerëzit që kanë nevojë për të mësimin. Dhe edhe është për të ardhur keq. Wallahi nuk ndoshta nuk kanë qenë mësimet fetare më. Por edukata ka ekzistu në mjetet e transportit publik. Nuk guxonte një njeri të rinte ulur dhe një plak apo plak të rinte në kom, gjë të cilën nuk e shohim sot. Shohim se jemi ndërmjet moshuarve, nuk ja lënë rradhën me fol i moshuarit, fare, të rit, më të fuqishmit të flasin. Dhe harrojmë se ato kanë eksperiencë mjaft. E shumë e shumë gjëra të tjera që fatkeqësisht janë përhapur, por nuk duhet të ekzistojnë. Ti frikohemi Allahu xhelleshan dhe të jemi të vetëdijshëm se sikurse sot sillemi ne me të moshuarit, me prindrit, me gjyshin apo me të moshuarit e tjerë në përgjithësi. Të njëjtën gjë kanë me vepru fëmijët tan apo të tjerët me ne kur të plakemi nëse Zoti ka shkruar që të kalojmë moshën e pleqjes. Ne lusim Allahun xhelle xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryera, që ata të cilët janë në moshën e pleqërisë, Allahu ja lehtësoft problemet që ka kjo moshë, sepse jo të gjithë kanë nevojë për mbështetje, ka njerëz elhamdulillah që donë se janë në moshë të thyer, janë fizikisht shumë mirë, i përballojnë nevojat e tyre vetë. Allahu ja lehtësoft për atyre cilët kanë nevojë për mbështetje. Allahu na i falë gjunahet tonë, na i forcof besimin zemrat tonë. E lusim të madhë Zot që ata cilët janë sprovu me smundje, Allahu i shëroft, ja Rabbel Alemin, ata cilët janë kanë ndëruar jetë nga të vdekurit tanë, Allahu i mëshiroft, ata cilët nuk janë të udhëzuar në këtë feje, në mësimet madhështore të kësaj feje, e cila ka përfshi gjithë shka, Allahu i udhëzoft. E lusim të madhë Zot që ata që i ndihmojnë muslimant, Allahu i ndihmoft, ata cilët nuk e duan, por e luftojnë këtë fe, i luftojnë besimtarët, pa drejtësisht, Allahu i udhëzoft, a i shkatroft, ja Rabbel Alemin, dhe lusin të madhin, zotësish në ka bashku, sot në gjami, në bashkojnë gjenetet e larta, me të vërteta një shqiplot fuqishëm, barek Allahu li, wa lekum fil Kurani l'Azim, O nefa'ani wa iyakum bima fihi min el ajati wa dhikri l-hakim, akulu kauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa lisairi l-mu'minina min kulli dhëmb, fa astaghfiruhu, innehu huwa l-gafuru rrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامته شأن صفيه فقد قال تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقيموا الصلاه